Ky emision mundësohet nga Podravka. Ushqimi është gjëja vetme që i mbledh njerëzit rreth tavolinës. Unë si aktore, për shkak të orëve të gjata në prova, nuk kam pasur kohë shumë për gatim. Para dy viteve, kur më ka ardhur ftesa me qenë kandidate e garës për kuzhinë në Pasion e Profesion, e kam pranuar me të parën. Super eksperiencë! Qaq shumë kam mësuar sa që tash, tash montoj kuzhinën. Prandaj, sot i kam thonë po edhe sfidës së radhës, të jem moderatore e këtij emisioni. Dallimi mes aktrimit dhe gatimit është se në aktrim gjithmonë jeni rol, e në gatim je vetvetja. E kur je vetvetja, gjithmonë vjen originalitetin pah. Si vjet, do të kemi shumë mysafir me gatim. Njerëz që nuk i keni pa shpesh në televizione, të sferave të ndryshme të cilët do të na tregojnë për ushqimin dhe do pregatisin receta. Unë jam Shengul Ismaili dhe ky është Pasion e Profesion. Mirë mbrama edhe mirë se vini në Pasion e Profesion. Edhe pasion, edhe profesion. Unë profesion e kom, aktrimin dhe moderimin, po kove të fundit më ka shtu dhe një profesion tjetër. Me majtë këta se u prish, dhe sa të vlonuje. Po seriosisht, po, se po kesh i lirë. So, pëse so kjo gati ma erët? Se ke majtë asë diti. A, se ko majtë, a, po më shkon. Kjo është kështë po majtë posë, po një kosisht edhe me shtypë këta me vluje se u prish. Unë e di që kom thonë që e kemi përfundu me muajin e bizneseve, dhe tash kemi me fillu me një muaj të ri, po jo. Tash po ja u të regoj arsyen pse kemi vendosë me vazhdu edhe një muaj me muajin e bizneseve. Sepse, e kemi kuptu që kërkesat janë shumë të mdhaja pri publikut fillimisht. Janë shtuar shumë biznese. Pse janë kërkesat të mdhaja? Sepse, qaqë shumë kemi pas mesajët mira për mysafirve gjatë krejt muajit e biznesit, sa që i ka motivu të rritë që mos dalin jashtë të kufive të tyre për me ristartu një punë. Kjo është arsyeja pse kemi vendosë me vazhdu, që me vazhdu me mesaje sa ma motivuse që të ambajmë rinin sa ma afër kufive, e sa ma pak jashtë të kufive. Por krejtë këtë emision, pa tjetër që duna me falenderu Podravkën. Faleminderit shumë që na mundëson të kemi një emision që ka që të mirë edhe të larmishë. A thash nëjse? Thash, yes! Mirë se vjen Ilir, Andi. Mirë se vjetën. Gjita, Rina, mirë se vjeni. E tash vjen pjesa maj lezeqme. Êshtë gjithmonë kur i prezentoj mysafirt. Mirë mrama, qelik. Mirë mrama. Qelik. Në. Në? Nimani. Nimani! Mirë se vjen. Mirë se gjej. Qështë pëndesh? Mirë. Pëndesh mirë, i gatëshem për me fillu me gatu. Pa tjetër. Pa tjetër. Me energjin matë madhe. Ndryshe për më the marët kërë të akumë, për sa përsej për këtë punë, nësë kërëgjim, nuk e këtë salit e kalëzoj. Në profesionin tonë, na i thojmë që jemë agile, kështu që na adaptohemi në rëthana të reja gjithmonë. Super. Atërë, sigurisht e presim një pjatë të lezeqme. Kur si djetë? Nëjse, halas me dim që a kina me gatu. Mysafirja jo në dytë, Hana. Qerimi. Qërë, fëllimisht unë e folja me mysafirët edhe i tregova që kom probleme emra dhe me mbjemra, si do mos me mbjemra, edhe që lunë shumë të mirë kuptushën, në thamë, kena me të një mu shengëll, s'kena me të lonë me dalë keqë, kemi me të tregu mbjemrin. Mirë mrama dhe mirë se vjenë. Mirë mrama, falimderit shumë tërë. Falimderit treve për ftesën, që e keni pranu më ardhë me qenë pjesë të emisionit. Qësh pëndiesh? Mirë pëndina, nuk e bashkë letë. Apo? Po se a i presioni jo veç me pregadit, po edhe me pregadit bukur. Kështë që ta shofim që apo bojmë. Do me thonë, pretendimet janë të mdha që do të kemi një pjatë të bukur. Pa tjetër, ma të mirën. Ma të mirën. Gara ka fillu hala po u prezentu krejtë mysafirës. Dhe mysafiri joni tretë, Arioni. Rizaj. Bra. Qedorë. Ja ka qëllu. Por ndryshë Arioni fillimisht para se me fillu emisionit, hajde po bojna një provë. Hajde që ngjitë që e kom bjemrin, edhe kena përbu edhe una pete koma. Me të parën e ka qëllu. Mështë keqë kjo starti rërërë, ku me di që farën bjemrin. Pa ushtrim e zbohet bra, pishe. Pa që ma erët e ka bova mbjemrin të. Që të qeliku për pak, mja husë njërët mbjemrin. Ani, am falët, be am falët. Falët, bra.
Faleminderit, shtu për të falë vetë. Mirëmbrëma dhe mirë se vjen. Mirë se ju zgjatëm, faleminderit për ftesën. Gjithmonë kënaqësi me ju pasë në studio. Qysh po ndihesh këtë studion tonë me shumë ngjyra, me shumë pemë, me shumë perime? Studio tepër e bukur, shumë mirë, edhe i gatshëm i shumë këta ditë me bë pjatën më të mirë. E shohim në fund. Folim pas ne. Derisa ju të këshyre se çka keni para vetës, unë duna me shërby Ilirin edhe Andin. Me çka? Fini mini? Po, me një supë të shpejt. Sa që edhe më shëllë sytë veç gati është. Edhe me një qaj të podrafkës. Jeshil. Qaj, jeshil, apo që shithojnë anë këtu të gjelbërt? Ju boft, mirë. Shumë, pas kanë dzej ujin. Aja, pa, live e kom dzej ujin. Okej, derisa pregaditën pak mysafirë, të shohin se qka ka në për tavërinat e tëne, edhe Iliri të përzina të pak qajin, Andi, fini mini, a të shkojnë me blokun e partë marketingut edhe këthejmi me njerë me tregu se cila është receta e sotë. Mirë, Ilir, cila është receta për sonte? Atërës, si gjithmonë, bështetë si jam i bënduelit me produktet e ti speciale, po drafkën absolutisht elementin... Pa cilës mundet asë një tavolin, asë një shtëpi. Dhe me filetën e pulës. Kemi disa produktet e tjera, por kryesorja është... Bënduele. Dhe me thonë kemi filet pulle... Po drafka... Me perime. Pra, me gjithë shkatë mirët. Do t'ja uvëshqysojmë i qikë sot punën në mësafirme, si biznes janë dhe këto i vëshqysojnë, pra, shkëmbim vështirësit. I shkëmbim vështirësit. Qysh në start, po t'inglon interesant. Miri, lirë falim derit. Me t'ju. Atërë, a ju duk receta di shka shumë e fështirë filet o pulle me perimet të bënduelës? Super. Ska problem që është. Më mja dalë që. Gjyria sigurin. Gjyria sigurin. Para një ove ka ljup recetën. Tërko ma një recetën. Na do të me reflektu sigurin që të morë. Natyresht, topi se ljunë. Mirë, unë ju kësha ljut me i marë shportat, që i keni afer edhe me ardhë me u furnizu me qëka të që ju keni nevoj. Pem, perimet të freskëta si gjithmonë. Pasta i kemi kandin e ETC-s, ku këtu i gjeni të gjitha. Të gjitha produktit i gjeni në një vend me një qmim shumë të voleqëm duke marë parasysh se qpimet gjdo dit e më shumë poriten. Pra kandi e të cës imban të gjitha. Nëse keni mojë, veç këthej është e kandi, është i hapun... është i nati mu këthi dyere. Okej, mundini me i vu për parset. Pjesa ma e lezeshme. Sfida ma e madhe. Sfida ma e madhe, ke vu ndo njerë për parset ma e rët? Po, në kuzhin me nanën. Nana e ke vu të i kini mu me lidha qysh? Në pjo e kum lidha dhe one, minimu nanës. Aaaa... Ja qenë ka interesant. A ke vu ndo njerë për parset? Po, që hira po. Po posës. Okej, s'po t'pes. Në mirë më zma që e ligojën. Ishtë pëta që e ligojën. Okej, mundini me fillu i keni produktet për para. Mundini me fillu. Qeliko. Pse bashkë qelik? Ta kanë spigu pse e ke këtë emër? Po e kam prej babit. Babi me kalon emrin, Qelik, unë jëmë 87, një lindën është periuda kur kemi qenë në okupim edhe ka fillu largimi i punëtorve që kanë punu në institucione tona në Kosovë edhe të e përjetu tonat rezistencë, njëri është ma i fort se Qeliku, që shtu e pat kriju për shtypja babit edhe atëherë kur ka ardhë momenti për me lindën, ka vendosë me kalon emrin, me thonë që ajo reflektonë edhe rezistencën ndaj okupatorit. Tha buku, qëfar do me thanjet mirë? A i qëndron mas emrit? Pa i qëndroj, mendoj që po, nuk jam qasi fështirë që është tinglën edhe emri. Jam begi i butë edhe... Mirë dhe, momente caktuma, kur ka nevoj? Po, ka një ere mujmi prej gjanët.
kur ka nevoj me marë vendim, nuk është problem. Çeliku duhet me na tregu për profesionin e ti. Duhet na spjego pak për kompaninë cilën e udheq. Pa tjetër. Profesionin jem është i përzim, po me një fjallë mund me spjegu si menager, përshka këse më drejtori kompanis Fracton, e cila është kompani që merët me zhvillim softwareik, më thonë me programim të aplikacionet ndryshme për teknologi të webit edhe për pajisi mobile qëto që i përdorëm gjitha dit. Puna jonë prek gjana cilat njerëzit edhe në Kosovë po edhe në përboti prekin për ditëshmëri, që ofshin produkte si rrjete sociale, Facebook, Instagram, Twitter, që ato që përdorin, po edhe platforma tjera ma komplekse ku na bëjmë projekte që ndikojnë edhe në shëndetin e njerëzit, më thonë në industrinë e trajtimit të kancerit, për shembull kemi software që kemi zhvilluar. Këtu me undal me shtjellu pak që me pas të qartë publiku çat pjesë. Patjetër. Po kjo industria e teknologjisë është tu zhvillu bag i shpejt viteve të fundit edhe në Kosovë, edhe është tu kriju vendet pune pa numër, ta me thonë, ashtu, aq shpejt është tu rrit numri i vendet pune, që tregu nuk punët me furnizim mjaftueshëm sa ka kërkesë prej kompanive. Për atë arsye kemi kompani që janë tu kriju punë, tu kriju standarde të reja të punës, edhe nëse cilën do prej kompanive e shetë që është e këti sektori, ka vendet punët tapëra që ka nevoj. Nëse ka 100 punëtor, aja ka mundësi me shkullë dherin 200 punëtor. Me thonë, mundësi ka edhe brenda Kosovës, po njëtën ka mundësi edhe me kriju projekte që kanë ndikim global, edhe prej Kosovës. Që i prejke dhe kufit e jashtëm? Natyrishtu, në përmena për shemë industrinë e trajtimit kancerit, për shemë ku ekipa jo në Prishtinë, djemë dhe vajza super talentum, të ri energjik me plët pasion, kanë kriju software që aplikohet direkt tek miliona konsumator, edhe e siguron që pajisja që trajton pacientë, për shemë kushtrijet në atë pajisjen CT skanerin për me bo rëzatimin, me funksionu si duhet përshka kësa aty ka mjaf shumë teknologi dhe software mrapa. Kjo është një prej sferav që kemi prejk. Po na prejkëm gjana ndryshme, edhe një industri të financave, edhe një industri të edukimit, të arktimit, gjitha lojt e profileve. Gjitha fushat i prejkni nga pak? Po, ba tjetër. Sa ka nevoj për programim të na, për programera, për gjithësit? Ka mjaf shumë, fatkesisht atë është ende sasia e vogël, kur thamë sasia numri njerëzve që janë aktive. Sa nuk kanë interes? Ka interes, po sistemi edukimit nuk ka mujtë me ndjek zhvillimin e shpejt të sektorit IT-s. Më thonë, na kemi jetë shumë shpejt, edhe tash na për shembull nuk kërkojmë diploma për njerëzve thjesht nëse kanë entuziazm për me mësu gjana të reja edhe për mes internetit. Brenda një periudhe 3 mujore, 6 mujore mundem më adaptu edhe me fillu punën në projekte konkrete. Kjo është arsyeja pse u dasht me ecë ma shpejt se sa me prit diri sa del një person i diplomuar prej universitetit. Me shkollim adekuat. Tash, na i kemi dy drejtime fjekun edhe fshmn-n me cilat na bjen të bashkunojmë për kuadrët që diplomojmë për aty. Tash shkalla e njerëzve që diplomojnë është të ra, përshka këse në vitin e parë, dytë njerëzve veç gjenë punë në sektorin. Aha, edhe e hekin dorë për shkollë, se tash të regom diferenca, si vrejë diferenca atyre që nuk e përfundojnë shkollën, po vazhdojmë vetëm e praktika, po s'ka lidhje. Prej anës tonë, na tentojmë i motivu që me përfundu bachelorin edhe i kryojmë kushte për me ndjek edhe ligjeratat edhe provimet edhe mos me pas të lashe nga drejtim, po të njëjtën kohë nuk është që dalën shumë, me gjithatë një përshën... Sepse përboja është në bizjetha. Po, e vërtetë, po një person që përfundan spaku bachelorin, e ka një farë critical thinking, i thujnë, një mendim kritik që e zhvillon në gjatë kësoj periude kur është pjesë e universitetit, edhe e kryon këtë mendimin racional edhe që është me kërku për problemin. Këtë kishtë baza është ajo? Është të rëndësishme. është një farë baze në vete, se njëtë ndodhë edhe të aktort, i përfundon 3-4 vjetë të aktrimit, mirë po pa e prejkë përvojën me dorë, asë njërës mundësh me qenë aktori sukseshëm. Mirë po, shkolla është që e baza, ku mësot disciplina, mënyra e punës, kështu që po pe kuptoj se cila fush nevojitët me e pas diplomen, po edhe nevojitën shumë programerat e na. Që kjo është një prej arsyeve pse thash ma herët se e vazhdoj muajin e biznesit. Pikrish për mjë tregu njerëzve që Kosova ka nevoj për punëtorë. Natyrisht. Faleminderit për këto këshilla, unë po të lëmë fillu se halas ke fillu, ke premtu për një pjatë. Ata veç e ka nisë. Hana veç pas ka fillu me... Gati u kry. Gati u kry.
Çka është ai? Kashkaval. Kashkaval. Unë jam adhuruse e djathtë, ama më vjen pak më. Patjetër, të ta prefish me. Shpërova pa shaq pak. Faleminderit. Tregon për shkollën digjitale. Po. Që ti e udhëheq, ti dhe bashkëshorti. Po, e kemi themelu në vitin 2016 në Prishtinë me misionin me i eduku gjeneratat e reja moshat 8-18 vjet për aftësit teknologjisë me fokus programimin, ose kodimin, aftësit kodimit. Ideja ka qenë që fëmit pishofim që parëgjojnë shumë kohë në pajisje teknologjike, po jenë konsumus të teknologjisë, përmes lojrave, YouTube-it, kemë mendu qysh me këthy që të kohë të humbën këtë në kohë produktive. Edhe me idejnë që qysh e tha edhe që liku ma erët, tregu ka shumë nevoj për punëtor në këtë sektor, që që edhe një kësështë e mu pregadit për tregun e punës. Në qofë se ata kanë me di teknologji në tardë, mësë kanë me metë pa punë definitivisht. Po edhe tjetra është që nuk synojmë se cilin fëmi me bo programer, po pa marë parasysh profesionin të ata. Do më thonë, esenca është me i largu prej telefonave, me i shtif mit, me umar, me diqka dëvyshme. Po edhe me i eduku që teknologjia për ta dhëtë me qenë mjetë kryus, jo veç frydzus. Për neve ka qenë ven ku na e konsumojmë kontentin, po ata lindin me teknologjik, shtu që dhëtë me pasin diqka që mujnë me kryu prej asaj pajisje, jo veç me përdo. Sa ka interesim? Po lidhna me prind, sepse fëmit i keni bajgit vegjel, prej 8 dheri në... 18. Dheri në 18. Sa është interesimi i prindve me i fut fëmit në një shkollë t'ilë? Interesimi është shumë i madhe dhe më vjen shumë mirë që tregu jo në shumë i vedishëm për nevojën e mësimi teknologjisë për fëmi. Veqë në Prishtina i kemi diku mbi 1200 në zonësa aktiv, po flasë shkolla digitale është kurs, ku fëmit vinë mas shkollës tëne dhe majnë dyherë një avë ka një ore gjysë mësim. Mirë po na nuk jemi veç në Prishtinë, jemi edhe në Ferizajnë, Pejnë, Gjakovë. O, këtë dhe ashtë me undalë që jeni të gjënumë edhe jashtë të kufive. Po edhe për te i Kosovës. Super. Sa është rëndësishme kjo për publikun me të regu se biznesi jëtë? Është interesant. Fillimisht ka fillun brenda kufive, por me një punë shumë të madhe, me një vullnet shumë të madhe, jeni zgjeru. Është interesant se vynë edhe me motivu rinin që jo veç me një familje që ka shumë pare ose dikush që me të një mu ose dikon që e ki jashtë mund është me pas sukses. Unë dhe darëse kemi njës biznesin me dikun 1500 euro kursime tona edhe sot jemi 20 shtetet botës të funksionu. Për një me, është dashtë veç punë edhe dedikemi. Jo veç e jemi e darëse, po e kemi edhe stafin të mrekullushëm. Krejt jemi mësu bashk, asë njoni prej neve s'ka dit për menagju biznes ma për para, po qaj vullneti joni madh në ka bo që me mri që të sukses që e kemi sot. Shumë mesaj i mirë. Am duke ta ju dy e një konkurent? Në punë. Këtë konkurent lezet shumë. Jeni konkurent lezet shumë. Se u gëzun kure njim për njoni tjetën edhe këmë të qeliku më tha, ha, hana, e kam konkurente. Ana tha, qeliku po vjana, e kam konkurente, ta që ka zëjën ati. Po të leo pak me umar me kuzhinën. Shrojmë se qka është të buar joni. Që e qëtu... Qa përbojmë bërënica. Bërënica? Pispi ju kalzojmë halja o për shkaj. Jo. Letja të bëfasi. Interesan me njerëm ju kalzu. Brokoli? Brokoli, salat. Të që mirin atë u shku rrugës dur. Qa jo është me nësi? Sigurt, hapat sigurt. Hapat sigurt. Jo, s'ka me rej kërkan. Jo, veç nëse këta dytë janë njësin më rej si konkurenta me qëto mundon a mindon e qysh. Me metoluse të punë. Mindovak. Na folë për punën të ande. Unë jëmë themelusi i Kosova Job. Kosova Job është kompania ma e madhe punësimit Kosovë. është platformë online që shërben si urlithsen mes punë kërkusve edhe bizneseve, organizatave, apo gjdo personit, organizatës, kompanisë që kërkom punëtor. Si vjetë i bojmë 10 vjetë. është 10 vjetë punë shumë intenzive, punë me shumë përgjësi, sepse tregu i punës edhe puna në rekrutim nuk është punë e lehtë. Absolutisht. Shpesh herë përfundojmë pozitë që ose mundesh me andrejsh dikujna jetën për të mirë, ose mundesh me që me një drejtim, ose vetë personje që më vetën me një drejtim, që ndështëta nuk është vendimi duhur për karierë. Si po seleksionimit e ju? Ta shënë dy pjesë. Unë jëmë themelu si Kosova Jobit edhe Human Power. Human Power është pjesa e rekrutimit direkt. Në Kosova Job, e mira është që ja ofrojmë kompanive gjdo mundësi për me bo seleksionimin, filtrimin vetë, të të t'i publikojnë konkurset e punës, diku 40.000 njerëz në ditë e hinë Kosova Job, i shojnë konkurset edhe aplikojnë. Nërso pjesa filtrimit, seleksionimit bëhet direkt për kompanisë. Tash pjesa rekrutimit direkt është Human Power, që do të të për një kompani që ka nevoj për një pozitë caktume, për një person caktume, na e bojmë...
procedur pak më shkurt. Është procedur, po është procedur më gjatë, por neve më e shkurt për kompaninë. Pikërisht se e kryjm komplet pjesën e filtrimit të kandidatëve, mbledhjen e CV-ve, komplet procesin edhe në fund i prezantojmë seleksionimin. Çka po kërkon punë? Pikërisht gjithmonë krahas asaj çfarë lyp kompania. Edhe në fund çata kandidatë që janë më të mirë që e plotësojnë kriteret, për cilat kompania pi kërkon që ata i prezantojnë. Te kompania dhe për kompaninë është shumë e lehtë sepse mundet mos me ikit procesit pi fillimet, po i gjen 2-3 kandidatë që i përshtaten. Se Kosova ka nevojë për kështu punësimi, për punësim gjithmonë ka nevojë. Edhe sidomos mundeni mi vërejt që 2 vitet e fundit është kozja tem trendi, sepse çdo vjet shkon të u bo fështirë ma fështirë për me gjithë staff. Edhe kompanit kanë fillu me mendu që është na... Kështë ndru vendet, ma herët ka që shumë probleme gjithë punë, për desa ta shumë probleme gjithë punëtorë. Edhe punë edhe punëtorë. Është një situatë shumë komplekse se gjithmonë varet që ka dënë, të përzisht të veçpak po, se... Po, ti lirë është vazhdo, na bojmë mua dhe të ti... Qka është ideja është që është bo fështir me gjithë staff, po kompanit në paralel ka njës me fillu me mendu se cilja qka do të me bo nasi kompani për me mujtë mu bo matë mira dhe matë atraktive për punëtorë. Po në arnën tjetër dhe punëtorë t'isho që ka njës me investu shkatsit e tëne, do të të mi zhvillu shkatsit e tëne në njërë që me qenë sa ma kompetitiv në trek. Ideja ka fillu në 2012, mundin me paramendu në 2012 në shumica kompanive ku i kanë qitë konkurset. I kanë qitë në gazeta. Edhe ka qenë shumë e fështirë me sfidu që të hapë që të trend, që mi kalzu kompanive, organizatave, pse online, se platformat online janë shumë ma efikase, ma efektive, po në paralelo biznes shumë i fështirë, sepse e dosh mi ndërtu dy anët e urës. Thjesht kompania jote po e bën një punë shumë të madhe. Po mundohemi. Ka nevojë për punë e din ku drejtohet. Është Kosova Job, e klikoni, dhe po besoj që është shumë lehtë. Është Kosova Job, pikërisht, Kosova Job.com, e mira është që krejt i ki në telefon, i ki në laptop, është vetëm që ka vyjnë për njerëz është motivi me gjithë punën, edhe mos më apliku gjithë ka. Me kërku për vetës se që ka pëdojnë me u punësu, që ka pëdojnë me punë. Pikërisht, se shpesh i shojmë kandidat që aplikojnë gjithë do pozitë që eshe. Edhe më ndej që ka del pjasoj, thot dikush, valla në Kosovë, kejtë përshkojnë me të njafshme se kërkush së në thirin intervjistë. E që kjo problem, sepse është shumë e rëndësishme me definu ku po do me apliku, qka është qëllimi, qka pasioni që e ka një njëri, edhe më nejnë që në krahas pasionit që e ka me fillu edhe me investu në vete, mu bo ma kompetitiv në trek, edhe qështu me i bo hapat e pa karierës. Shumë thjesht, do me dhëmvesh duhet me ditë qka po kërkoni. Shëngyll, po t'inglën e thjesht, nështa e thjeshtësova shumë, zë nuk është qa që thjesht. E di, mas ti t'i jetë është me ditë qka për të mu bo. Pikërisht, është hapi parë, is the senet. Po, është, po, veç edhe është hapi parë. Pikërisht. I njët ardhëmës. Pikërisht. Unë që tash nuk e di pse, veç shumë kësha pas qef me ndëgju një këngë. A e do një muzikën? Me një, po. Me një, po. Me kënu zdi. Veç edhe unë me Knut s'kom lidhje. Qilik? Po, muzika më pëlqen tepër, dhe na në zyre kemi kështu një mix të shijeve ndryshme, që ndronë mrena para dite, mas dite, për me majtë disponimin sa ma mire. Super, atëre po shkoj me një këngë, për mi dhonë pak melmesa emisionit tonë. Ngrije kokën lartë të moj,
se shmo do gjimali Vinte era gushës moj aron portokali Ngrije kokën lartë moj se shmo do gjimali Vinte era gushës moj aron portokali Serina, me një za angjëllor, mundet me këndu këngën Aromë Portokalli. Po na faka e ti, ose saj që ka hangër portokall, parë minut ish hangër kep. Qysh ish kënu? Vinte era gushës moj, aromë qepe. Pse jo, mundë mu bo parodipi kësaj këngë, edhe del interesant. Për ndryshe një prej këngëve më të bukra, shqip. Edhe gjithmonë unë them që Ja, dhe kjo është prodhim vendor, do me thonë, është Shqip. Apo? Eksi, dikur ka qenë në një portokale mëjtë të njoha unë ty, lullet e limonit të binin bisy. Qa pe bjen kjo në një portokale ju në rritë edhe limonat? Që kjo i dojnë dy në një? Falem. Okej, qka kemi këtu? Pull, jemi të e fërgu pullën, të pregadit salatë. Gjelbërt, kemi rukoll, kemi iceberg edhe spanaq, burda edhe një super sos tash. Edhe një super sos, mjafton? Normal që mjafton, sepse është vaj i floel. Edhe unë gjithmonë them se me vaj i floel nuk ka. Veç pak e qet, aty veç mushat, që i bjen me kursy, edhe i bjen me mbështet prodhimet vendore gjithmonë. Tu janë i spikongës, E tutje, gjithmon me vajin floel në tryezat tonë. Tregom sa është e fështirë, se të e marë parasysh që prindë gjithmon me ndojnë që fëmiju ty në është... Maj mirë. Maj mirë, edhe thojnë, a ka mundësi fëmiju jenë për një muj me obo programe? E fështirë është, po është shumë punë e lezetshme. Arsyeja është që fëmijët që vinë në shkollë digjitale nuk mund është me pru me zërë. Po ma mërmenja edhe në kurse tjera, mund është me pru me zërë mujën e parë, dytë, po jo me shku matutje. E fështirë është, fillem që do mos e kom pas pak ma fështirë, se kur kemi fillu është dasht vetë mi kry krejt punë, që është dasht me nejtë edhe në administratë edhe me prit palje, me përcjel palje. Që që më kara me bisedu me shumë prind, edhe po një diqka që e kom vrejt është që se cili prind kujton që fëmija e vetë pa tjetër ma i mire, edhe din mas shumëti, edhe është e fjalla jo që është i jemi, po... Po për një me është i mirë. Jo që thojnë tjertë, po i mirë është, e ato e njim prej se cilit. E tash e kom një qikë të vogële, po hezitoj ka njerë me lavdu, se qaqë shumë kom një prind të i lavdu fëmijët e vetë që pedi që se cilje pa matë mire. Është vërtet që për se cilin prind fëmijë u vetë është maj mire? Mirë po. Shë avu, unë për fëmijët e mi e di ku e kanë mangësin. Po, pa tjetë. Unë menoj që vetëm qatë formë, të edit mangësin në një fushë të caktume, mund është me ja zhvillu ma tjetër. Edhe është mirë me ilon me gabu, me provusanet të reja dhe me ilon me gabu dhe me ja upranu gabimin si diqka jo për mi dënu. Se kemi vrejt që edhe prej shkollave publike, fëmite ka një hezitim me provu diqka tre. Se tutën që mos pe ka një notë ose mos pi bërtet dikosh. E në programim teknologji, suksesi është krejt të provu edhe të i gjithë gabimet, edhe të i regulu që ato gabimet. Super, një mundësi jashtë zakonisht e mirë për fëmit me i largu prej lojnave të te përta. Kohës të humbën. Shumë këshillat mira. Që kjo arsyeja dytë pëse na kemi vendos me vazhdo mujin prap me biznismen. Shakilon emrim pulles. A vicit? Vicit. Po tash për me kalzu që shakilon emrim vicit, dhëtë me kalzu pak në retrospektiv storje që ka ndohë. Mësë shumë nëzit. Si krejt, si shumica familjeve, ose një pjesë e familjeve shqiptare, kështu para dimrit me marrë një vesh, edhe me prej edhe me shti në friz, edhe vlau është 50 maj matë se one, po atere ka qenë, diku në është 3-14 i ka posë. Edhe apallon emrin vichit Albert. Edhe nana te për u bëjke nërvëz, ja bëjke darsej mësë se smimi hongër manej. Kure dhe që ka emrin? Edhe këtu bënë në sop hajgare, o Alberti, Alberti, e ka është i Albertin, friz Albertin. Edhe manej, në pëndë që a patë përfundu është, nuk i këna hongër vichim, po e këna... Në hongër Albertin? Nona te për u bëjke nërvëz, të i ka jebet i budol, po...
Ama që atë një kohë shtë abirtet? Mosë nuk moja, bëj kja dhe kjo prapë, qështu, po kjo është natyra vla o temë, është gjithë shka me lidhë me mënyrë kreative, me bodi shka... Milion gjinën pa ungër. Po. Në aloneve pa ungër. A i koka i përshtashim kushtë do më po vegetarian? Po, sakt. Po, për vetë i hanë mish. Atër s'na va lion më ungër. Ja shishmon emri. Ja shishmon emri. Kështu që për kejt Alberta, hajgore, hajgore. Ti alion pulës emri Suzana. Suzana. Ok, qëtu përsho që është gati. Gati është. Ka shumë gati pjata. Po, edhe pulin e kena... Sa mirë. Në procesës si për të pjekjes. Qëto jena... Qëto perimet e bënduelës që... Qëto perimet matë mirat bënduelës, sakt. Në shumë të freskta. Salatën e kena gati, në kam jetë vishë edhe pak pun. A keni përdor mila jo? Jo, mil nuk kemi përdor. A? Nuk kemi përdor, për që dënë ti përdorim. Jo, s'di, unë me ditë i shakon që atë i shakon që... Andena, duhet mil me përdor. Përdor mirë, pasë me pjek. Dhe nëzë dhe gri, majë. Parëse me pjek. Qa ki bo me mil? Dhe që testova andena pëtën. Pra, kjo është mili integral, që s'doni me utrash, po doni me majtë vijën e trupit. Shumë thjesht, e bleni këtë lojtë milit. Finesa. Hani, brom, po nuk të rasheni. Që aty është ideja. Unë për vetin nuk e ndroj, se jo me rakli i brumeve. Kështë që për mësë më u të rash, duna me përdor milin finesa integral. Integral. Okej, që të qenë kemi gati. Në përfundim të pijatave, ne shkojmë edhe vishme nga një pyetje shumë të vogël, edhe pastaj shkojmë edhe në prezentimin e pijatave, po para saj, shkojmë i blokun e dytë marketingut edhe kthehemi me njerë. Qelik, ti sot e mësove një recet. Një super recet. A i kështë aplikun shpe? Zdia kam jashilu njejtë, që shë ka bo, po kam e tentu. Shkruja, shkruj nga recetën. U mënove mojt për që ka gja shumë detaje patë. A po, ani na e thjeshtësojmë, thjeshtësoje. Unë që ashtu ja boj, thjeshtësoj. Dë gjona mja hek. Qëka ju kishe thonë trive të isot? Tash, një për gjona ma kryesore që na e për cilin vazhdimisht është edhe një filozofi që kemi në kompani është me pytë. Jo me supozu, po me pytë. Qa do që të mënën, qëfar do teme, qëfar do gjaje që do në me ba, është mirë me qenë person që pytë, edhe nuk kryon mendime për vetë. Më thonë që kjo kishë me qenë nështë tani këshilë që me qenë ma proaktiv edhe ma aktiv për me ba pytje ku do që janë. Edhe të njëjtën ku me përcjell edhe trendet e zhvillimit që po ndodhin në përbot, sepse na problemi vazhdimisht për kemi në Kosovë që po kryon kuadro për cilat nuk po ka vende pune edhe pastaj po ka fajt gjithkush. Kështu që është mirë dhe me përcjell që auto ndodhë edhe njëjtën ku edhe fmit e ri të rrit me ekspozu në këto gjanat e reja që janë të ndodhë, njërë që mi hapë sytë edhe me pa që ka mundësit ndryshme. Nuk do me thonë se cili mu bo programer pa dushim. Me gjithatë, me përcjell pak ma shumë sepse ka profesionet reja që janë të dalë, e për cilat na fatkesish nuk po kemi kuadrë të kualifikumë ose të përgatitne, është mirë me qenë ma të ekspozume edhe me rreziku pak ma shumë, me dalë pak jashta vetës, me qenë pak ma kreativ, me provu, nuk ndodhë kur gjë, prej gabime mëso njeri mas shumë ti. Dhe me thonë, vendet punës ka? Ne po flasim për sektorin e IT-s, ka vende punës, ka kapacitet Kosova dhe për me bëdhe 10.000 programera, 20.000 programera. Veç të me pasim... Kjo është veçlajmë i mirë. Faleminderit shumë për këshillën. Wow, sa mirë po duket. Edhe era po i vjen fantazi. Edhe era po i vjen shumë e mirë edhe... Qëfar motivi ju kështë e japë, Hana, trive? Trive. Tu fillu prej përvojës të ande jetësore. Ju kisha thonë trive, fillimisht mos me... Në përgjithsi, na si shqiptarë, shumë e kritikojmë na shqiptarët, na shqiptarët, na shqiptarët. Edhe pe shajmë vetën vazhdimisht. Të e shajmë vetën nuk kam e na dasht kërkosh. Edhe e këndër ta e saj është që... Tjetra që ka përdu me thonë është që kemi rastet suksesit pëllatë.
na po kemi punë me jashtë shumë, me treg, i përmenda, Gjermanishe, bajtjer e tjetë. Nuk është që kanë rini shumë atë mirë se na. Aftësitët që po kërkohen janë jo veç profesionale, po edhe aftësi soft skills ose aftësit e buta, më mësu me prezentu vetën, me mësu gjuhën e huj pa tjetër, me mësu jo do më zëshmëresht programimin, po aftësi bazë teknologjike, edhe pa tjetër kanë me pas sukses në gjithdo profesion që e zgjede. Po kjo lidhët paka shumë edhe me ushqim. Hymë në një dyqan ose thonjë po shkojmë në filon dyqanin sepse ka produktet huja. Pse? Do me thonë të fillu pri gjanave bazike që i kemi në shpej. Pse duhet me lyp një produkt huj? E kemi shumë thjesht rastin konkret, e kemi pjenkin pastën. Pse duhet me lyp një past të filon firmës që u prodhu në Itali, Gjermani, Zvicër, ku e di unë, qka, kur e kemi pjenkin, e kemi prodhimin vendorë dhe në këtë formë, faktikisht na dhe i ndihmojmë, bizneset tona me u zhvillu sa ma shumë. Shumë faleminderit për këtë motivim që edhe. Faleminderit shumë. Unë e di që kam e shku në një vesh të duhur. Shpresoj, qoftë edhe me një. I fundit. Hajde, me holla. Kemi hapin e fundit, për mbi pullën, e cila është pa emër. Pa emër, si jeri, bedhe emëra mos që këna epsë, një 20 vjetë, shë që mirë është. E pullën e kemi pa emër, po është një sos i pregaditur me këpurda. është një sos i pregaditur me këpurda. Holla. Sos i bardhë. Po besoj që për mi pullën shkën shumë super, edhe shumë e kërku me në drekë me dashë. Me zis po pres me e provu shumë, bukur po duket. Qka kishte me thonë Arjoni për fund? Për fund, do shta që ka shumë e rëndësi me qenë se veç edhe emisioni e ka emrin pasion, mendoj që është gjithë shka lidhët me pasion. Sidomos profesioni lidhët me pasion, se në qofë se jemi një profesion për cilin nuk e bën me qef. Zakonisht nuk zgjatë shumë. Dhe gjithmon je në kërkim të alternativave, je në kërkim një punës tjetër, je në kërkim një karierës tjetër. Oshtë okej me ndru karierën, po ka shumë rëndësi me fillimisht mundu me gjithë në qka je i mirë, edhe në që ata që ka i mirë me vazhdu me investu në vetë, mu bom ma i mirë. Faleminderit shumë për mesajën për fund. Iler, Andi, a jemi gati me shku me tavolina jonë edhe me i provu ushqimet. Pjesa maj këndshme e emisionit, si dhe kandi maj lëzeqem, është kandi vita, shumë gjyra, ama gjithë shka ka. Kemi jogurta, kemi qumsht, kemi hollën, kemi pavlakën, kemi gjithë shka kemi. E kemi biciklën, që sa lëzeqme është. Dikush nda e vje dhe i lirin se ku shkojës. I lirë. Të bo po dinë. Ja ku jam. Mëste o burë, mëste. Okej, atërë përshkoj me prezentimin e partë pjatës. Qili ka i gati, a mundësh më artëni? Hajde t'lutna. Po. Të shojmë se qka ke pregadit. Më falë. Jo është pjatë kryesore, po dhe salatë. A, va, va. Qështë dhe vene. I gjithë ja din vene, na. Qështë dhe vene. Kraun tjetër, kraun tjetër. Po më gucin se ka më mirë. Po. A se jam bajmë të dykshme. Ajse shini jo. Kryo të kjo emision aj herë. Desa. Qërë bre. Sa poshtë. Gola. O, shumë e mirë. Falim dherit. Qka pikat shkurta nga të regon? Po, është file pule, e mbushëm me gjalp, brenda. Ndalcoj e shpjegimin që t'i bedhe një, dy, tre degustime tjera. Oke. Dy dhe provat tjera. Nuna me provu, dhe sa fort ju ne provaj. Është file pule me gjalp, dhe me këpurda, ana shiko këto të servu me fasule, edhe këto gjanat e zakonshme që i përdorën për përgaditje. Në salatën e ka përgadit diqka special se bane një sos me shëqerë. E, qëta do isha me përvu, qëta spjeguje, qëka ka? Shëqerë pat edhe ke karota edhe portokall pat. Piper. Ko e kalon një konja 15 minuta ke dikun që e le... Sa të shkryje dhe? Edhe më ngrim pjatë pastaj. Perfekt. Ndryshe. Shumë e shishme, të lumë shindurët. A patët problem me qilikon, po më duke që... Ja dulla, u harua që edhe këta duhur me provu. Një asistent. Ti ju ke asistu këtyne. I ku motivu.
Shumë, shumë pijat e shishme. I pof mirë. Shumë e shishme. Po pesu që kuptum, nuk ki nevoj edhe gjysën e pulës me... Lasht. Faleminderit shumë, mund është me i marë pijatat, lumë shindurt. Hana. Shumë ke pijat e mira. Dyken. Salata se sheti. I keq. Voilà. Wow, voilà. Apo na e tregon pak çka përmban pijata? Apo, kemi pul të mbushur me kaçkavall edhe përshut. Anash kemi këpurdha që i kemi fërgu, edhe gjithashtu sallata me rukol, me iceberg, edhe me spanaq. Po gjithashtu portokall, borovnit, edhe një sos. Do me thonë njerë ke fërgu pulën? Po, kemi fërgu pulën, kemi fërgu këtë pulën këtë që e kemi prep, këtë pulën tjetër e kemi mbush me njëherë me kaçkavallin edhe me përshutën. E këto mës me qenë jo ferë me shikus, mja u tregu një tip që e kom susat prej shefit, pulla nuk fërgohet me vaj, do me thonë vetëm e kemi nëzhe fërteran edhe e kemi vendosë pulën. Diçka që unë përpara se kom botash, nuk kom e... Tregoj edhe trikun e fërterës. Fërterja ke fantazi. Fërteran e nxehtë, e shtini me njerë nërqeshme, edhe ujën e ftoft t'ja qiti edhe u hek komplet ajo ndyra bërlogi që om ledhe, edhe mujti me përdor prap. Apo nin, mam, ti që më thumë se laj fërteran kër është në nxehtë dhe formohet. Fërcu. A përshem, ami që fërterja po duf ka qashtu e nxehtë me hy në uj, a nuk dhe formohet fërterja, njëve qashtu në kanë rritë? Produkti cilësor asë një herë. Lem t'i laj forteret e nxeta. A provut? Jo, se une e provova. Ma i mirë se që likut, apo? Ju s'dit una me provu dhe njerë se harova. Qa këtho? Jo me thonë. Kur gjë? Së pja pak salatë mështë. Probleme me nda, po në falë. Unë jam adhuru se djathit, edhe pulla paska ka shkaval më randa. Qa me thonë? Zvimo. Ju boftë mirë. Lumë shindut. Faleminderit shumë. Shumë pijata fantastike. Faleminderit prej shefet, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Hana. Hajde, Arjal. Ose këshërni? Ti e mojë. Veqë në mujtë me kënu ku gojën pëllot. Ajni të gatshëm? Shumë. Kësaj hara dhe pëtu me provu salatën. Hajtë regona pak që ka përmba. Salata ka mix të perimeve të ndryshme, ka spanaq, ka rukull, ka mozzarella, ka domate, mirë po, sa një kryesor është dresingu është me boronici bu. A në spjegon pak, si e ke pregatit boronicën? I kena marë boronicën, e kena qitë në fërtere, e kemi nëze. Mundën mu apliku edhe mjalt, ose mundën mu apliku edhe sheqer, po ne kemi bo pa mjalt, pa sheqer, që mos me bo shumë të ambil. Dhe po besoj që i apë shi e kështu ma unike. Urna, urna. Profi, healthy, pas ka fillu. Healthy, healthy. Dhe ma është tura. Po t'a bje pijatë, me këta kështu. Mishin për para. Mishin, po jo, në të zdesh sa mja qitë mishin për para, se thash pehani kitë me njere. Po për mu e ka se ka mërë. Qështu ka qef me mgucë, dhe me këpohan shumë, zi qka? Që, që e unë, që? Në gjithë ka pulla mrena, ka kaçkavall, ka përshut. Po, që kjo sosi anash është me brokoli i bom, blender, e kemi përzi, ka dhe pak qep, e kemi zi. Gjithë shka ideale. Edhe miksi i perimeve. A ke ma e mirë se e këty në dyve? Shma se kjetë. Ha, përta shës... Leje, hajtë, s'pët... Sa ta jënë të bu mu abet, s'jënë të mni, vesht lushin dur. Falemderit. Shumë e mirë e konë ana dhe qëlin. Falimderit shumë. Falimderit lumë që ndurë. Për ndyshe, Andi ka qenë spektakulor. Andi? Po andime në Andi, si shboj qështu. Ma be se s'durohet ash. Vi qaj qelet goja me mgutës ma shumë. S'durohet. Okej, jardëm edhe fundi, jardë fundi këti emisioni, shumë të lezeqëm, me mesajë shumë motivuse për mu në këtë mosh, e muj me marrë me menë sa ka qenë motivuse për ju rininë. Faleminderit shumë, Andi, Ilir, keni qenë fantastik si gjithmonë. Faleminderit Gita, Rina, faleminderit shumë për një za e ngjullor që ki dhe na ki zbukuru emisionin me zanin tëndë. Shumë faleminderit Qelik, faleminderit që ki pranu marë, faleminderit për kripto përvoja që
i ke nda me publikun, që unë po besoj që shumë e shumë kam ju hymë vesh edhe kam ju hymë pun, ajo se qka keton. Faleminderit që na keni sjell me një emision që nuk jemi mësum zakonisht me qenë prezent. Apo, faleminderit shumë. A, që, ma në fund po më lavdron dikush. Yes! Zakonisht nuk më lavdrojnë, harrojnë, se jo për najsen. Dojnë me të lavdru, po veç harrojnë. Po mani veç harrojnë. Faleminderit shumë. Faleminderit Hana, ishte shumë kënaqësi me të njoftë. Edhe faleminderit që i ndave krejt këto me neve. Faleminderit shumë që ngjyll, për mua ka shumë kënaqësi e madhe, edhe ta thash dhe më herët, është emisioni që më kënaq më shumë ti ndajherë. Po më vjen mirë. Edhe po më vjen mirë që e ke riformu krejt këtë format të emisionit, edhe na pe kemi mundësin mi pa shokët e shoqet tona të sektorit me një anë tjetër, jo vetëm bizneseve zyrtarisht formalisht. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Arion. Faleminderit për pozitivitetin, për fiatat, për vojën që ne ke ndarë me neve sonte. Faleminderit shumë, veç një sen përdu me të kalëzu që seni ma unik i qësaj krejtë që ti formatit, ke qenë edhe ti. Krejtë mënyra që shke e organizume, që shke spontane, mu personalisht më ka shti mundi ti e për mirë. Po më vjen mirë. Fillim para se marë, thë isha a komedit, as komedit, po ke një eksperiencë e hatashme. Kështu që faleminderit shumë, më menzi po presë mi këshyre emisionet e ashme, me pa ku shka mu kën tjetër. Faleminderit shumë. Sonë të mbetëm të u falenderu, për që kjo është e bukra e këti emisionit pasione profesion. Edhe mu më duhet pa tjetër me falenderu po Drafkën që në mundëson me pas kësi mësafir në studio që fare i kom unë sonte. Faleminderit shumë që na e mundëson emisionin. E falenderoj edhe salonin që Olka që gjithmonë kujdeset për këtë pamjën të mu dokun e bile pak e mirë. Bile pak mu zbukuru. Faleminderit shumë e ne shihemi javën tjetër në potë njëjtën kohë. Shumë dashni për ju. Ushqimi është gjëja vetme që i mbledh njerëzit rreth tavolinës. Unë si aktore për shkak të orëve të gjata në prova nuk kam pasur kohë shumë për gatim. Para dy viteve kur më ka ardhur ftesa me qenë kandidate e garës për kuzhinë në Pasion e Profesion, e kam pranuar me të parën. Super eksperiencë. Qaqë shumë kam mësuar sa që tash. Tash montoj kuzhinën. Prandaj sot i kam thonë po edhe sfidës së radhës, të jem moderatore e këtij emisioni. Dallimi mes aktrimit dhe gatimit është se në aktrim gjithmonë jen rol, e në gatim je vetvetja. E kur je vetvetja, gjithmonë vjen originaliteti në pah. Si vjet, do të kemi shumë mysafir me gatim. Njerëz që nuk i keni pa shpesh në televizione, të sferave të ndryshme të cilët do të na tregojnë për ushqimin dhe do përgatisin receta. Unë jam Shengyl Ismaili dhe ky është Pasion e Profesion. Ky emision mundësohet nga Podravka.